sonte, po mundohem me kallëzu krejt prej që u kon goldi i vogël e derisa u rrit, nashta shumë sene si kanë ditë deri në ditët e sotme, po bojmë një farë rezumeja. Unë e di që kemi jetë pa babë prej moshës 5-6 vjeçare ashtu. 6 vjet. Hajtë kallëzëna për sheven, qatë kohën me babën. A mon mand mas pare, a të kujtohet se 6 vjeç me metë? Me moj mend shumë mire, moj mend. Për një sen që se moj mend edhe që kësha pas qef në herë, dikon me një është zoni që ka pas, zoni së mbjerë mend, që ka pas farë zoni, që shka fol, ajo së më kujtohet, se s'kena nëjë farë gjirem ose diçka nëjë kaseta, që ka do kofë që për para që ka pas, nuk është që këm pasën e familjen, ashtë ka dikush të familjes, po nuk është që më ka ra në dorë, hala diçka. Ajo më jetë djekë, se për këtë punës që se moj men është zoni tina që... Imazhi ti të kujtohet, po zoni jo? Po, imazhi po, kuptohet. Edhe pse periudhë shumë e shkurt, 6 vjetëve që kom pas kër kam ndru jetë, po knatësit madhe kom pas në atë kohë. Bile, qëtu e kom një shaj dikon qëtu, e kom të prejme, e moj men një nakon në pushime, edhe më ka pas në qafë. Unë moj men si sot, gjithmonë e s'kenë sartë të kujtojmë, jë men si sot më kujtojmë këtë në detaje. Në konë në trotuar, rruga konë kënej, edhe e di që e kom rrok një të neje që më me thonë e të reklamës diqka, edhe di që më ka prej këtu gryta edhe kom një, po nuk e kom di që për me ju më prej, që më konë një vogër, kuptot. Edhe ja ka njësë më më pikë gjaki, edhe i ka pikë ati në këmish. Ja kom pa për naltë, e kom pas që i ka pikë në këmish, edhe kom ka këshirë mu, e kom garanti kom pas tyre, se nuk e moj men. Edhe di që ka nga direkt, ka shku të ajo banesa kërë nga konë të banu, e di që e ka thirë nanën edhe i ka thonë që më kanë qitë diçka hap, nuk e di qka andolla. Zakonisht qishin andolla, e bëshin pluhën e qishin për me ta nalë gjak dherë. E moj men kretë edhe tu e qitë e moj men. Edhe e moj men kuptohet në për Preshev, e moj men kërë më ka qitë vneshte është një pjesë që i thojnë të na vneshte, po vnesht, kuptohet vneshta. Edhe më qitë ke gjithmonë më nxezë që është më kap ke në qafer, në dore. Shkoj ke aty afer shpisë kena pas një biljard, Guri Bollës si kanë thonë, e biljard e ka pas janë. Guri Bollës? Po, lokale ka pas janë një Guri Bollës. Më qaj ka aty, biljard, lujshë me shok të vetë, lujke kuptohet, po unë e lujshë ka pak, më në shamë, unë isha i gotë sa biljardi atër. Nuk konë, më thonë, qash ma shumë. Gati sa shkopi? Po, jo shkopi u konë ma i malë, nuk konë ma i vokës, jo në konë vitë sa biljardi. Edhe, u më në shama ato, kështu që, kam kujtime shumë të mira, edhe ato kujtimet nashta që gjithmonë më shtinë muni mirë kër e di kën e kom pas babë, edhe pse edhe me kangën e babës që e kom, thëmë gjithkush pat rast ma shumë me nejtë me ty. Apo thënë, e kom cekë që për me shumë raste kur ndi ditën e sodi kur të ri, sa ju konë arsimtar me profesion, kur të ndi shumë raste për babën, për me ndina mirë se nuk e kom pas qëfar do loj babë. Apo këtën, se cëllë kuptohet, se cëllë fëmije do në babën e vetë, i do këtë baba i maj mirë e vetë, kuptohet. Po dhe unë jam për atyne që për me gëzona që e kom pas ato, edhe kërë më kalzojnë ata, u kone si arsimtarë, u kone i rept. Kalzojnë zonësat, gjithmonë kanë kujtime, kalzojnë stafi. Po zonësat, kalzojnë që edhe familjes vetë i ka ngellë ka njerë, i kalojnë përvime, i ka, kështu që nuk ka falë. Pas kem prafërsisht në gjeshmëri të baba, se dhe mund ka dekë baba i ri edhe baba e më konë mësus. Po, e nanën e kom pas mësusek, po nana u konë tjetër shumë ma e urtë, nuk është që e monë mena e nëzanë që e ka rejës në e sanë. Kështu që për babën e kom, familje thoi që nuk konë kri tjetër. Edhe ata fëmija në ashtot të i dhonë mësim ka menu që ajtë se edhe si në shpesh edhe në shkollë se javë ka falë, si ka njohë faktikisht, për kejtë u konë i njejtë. Edhe kohën kër u konë i smut e moj men kër i pasra një herë të fekt, në koridor, afer banjës, që atë s'kine moj men gjithmonë, e moj men edhe kër ka ndru jetë. Je konë atë? Po, jem konë në dhomë, i ka ratë fekt të në më kanë hekë për dhomës, se nështë të kam në që i fmi, po, nësë po frikona, që. E moj men kër ka ndru jetë, kër e ka thirë nonën, në emën e ka thirë, edhe na e na këthy jena konë të televizori, dishka si u konë të pastru nona e moj men, edhe u këthy ka e, ka thonë, Gjemaldin e ka pasani, Gjemaldin ka në dyre, edhe ka ngam, ka thonë mu, tash ka theret për te migja dikon, se dik për kush u konë, edhe kër ka arë mjeku, dhe më kanë hekë për dhomës, kam shku të më mbuj të migja, të një tjetër... A, kuptojshë që ka është të ndodhë? E desha që nuk është mirë, po shpresojshë që nuk është punë e vdekje, sa vëdën. Edhe pa ta flejt atë natë të migja.
Agush e ka Ajmigja që ku komplet aj, edhe më qunë më nxetë, hajde bëshkojmë aty, kur afrova se është një rrugë për këgjësi e gatë, edhe të shpia i po është dhe njerës. Edhe po është që diçka nuk o puna mirë, edhe më nëshin më habit, se jo nuk o mirë, apo unë prej largit e shifsha letrën në derë. Kështu që ajo kënë është një moment ma i keqi që këmujt me përjetu edhe që nështë asë këmujt më pajtu në her një. Edhe di ku pa të mledhë shumë familjare pa të në qitat gjenazën që thonë jashtë edhe veshin familjare sëllë që edhe më vjen shumë keq edhe më vjen i nati që së më kanë lonë me shku të vorët. Nuk je kunë vërën? Ja, së më kanë lonë me shku të vorët, jo është i vogël, traditat atë hershit, jo fëmija e bon një zbën, që ajo më vjen keq shumë, se dyqy gjithmonë të rekomendu që jo gjallë, se kom po të e vërosë. Ndashtë adhe është ma mirë. Unë e kom pas zërë, kur i kom ranë ftyrën, gjithë më kujtohet e skenë. Unë për kur i kam ranë ftyrë, këtë familja, këtë shëshnia, këtë presheva kush ka ardhë, unë e kom pa kur ju kanë silë dhe rrëthëm rrëth, po kur e kanë shtimë vërë nuk e kom pa. Ajo si fëmijë gjithmonë më bëj ke gjallë, të isha më ke, për mënej me shpresë që më së gjallë. Edhe që ato e ngu nështë kujtimet mas shumëti me to, edhe prej kur ka vdek, e kom pas mungesën gjithmonë. Gjithmonë ka mungus, kur ka thonë dikush babi jema, unë s'kom di që me thonë, si fëmija fjallë, se kuptohet është një caktimi Zotit që na nuk bërë më judhnu. Qka do kopë që e caktojnë Zotit, dikona ja merë fëmin, dikojnë prindin, dikoj qka do kopë... Sa i rritë dhe më thonë që atë kohë si fëmi pa babë, sa ki vejt dalimin me tjertë në rritë pa babë? U konë dalim, thonë, u konë një djallë, asë vëllasë kom pasë, kështë që u konë problem në është me pas një kramat forë, që do koftë nëse si fëmije rejnë ma halë, që do koftë kër e ki vlau, nëse avli babën, që do koftë se fëmije bëmë probleme, se sa shmuna që du të më rej paqare, po ato sa në ndodhin fëmive. Edhe pse s'kena pas rastët shumë të që jena rej, përveç me armit që e kena pas në për ma halë, që si kom lonë keq ata, si kom lonë mas dora në erë, a me shqiptari jo, s'kena pas shumë rastët, si fëmije, në rogë në i sem, po jo më rej në i të farë rej e diçka të madhe. Kështu që ajo është një pjesë e shkurtë e asaj kujtimet me babën. Edhe 92-ën kuptohet. Dhe me thonë, ka ndru jetë, 97-ën, veç na kena arë për Prishtinë, dhe ajo kujtimi i Preshevës gjithmonë më kamet, bile në kum pas qef një herë, e pa ta pyet një hoxhë Preshevës, Valdetin, e pa ta thonë ta shpëkom qef me pru vorën në Prishtinë. Aha. Tha sha është gjëna, së gjëna. Tha po është kohë e gashka, ka mujtë edhe mu të rejtë, le eshtë në atë shka do koftë, tha po le, tha ma mirë në Preshevë, tha s'paku, tha edhe krejt në më thonë në meq pa kërkan, tha e kim Preshevë, tha e dim për shka vjena je. Edhe pse u bo që një kohë e gashka 3 vjetë që si më konë, po qysh do koftë gjithmonë mana e shprejtë, sa mërë malli për Preshevë, kur e di kanë e kam atje, dyqysh e kam një farë dashnije dy fisht. Që të marë në la. Po, kështu që kjo konë ndashta në pika shkurta ajo për Qka me të pas do në rasti veç njerë me pa, ndoshta s'po di me thonë gjallë se nuk mundet, po në andër apo qka kishe mujtë me i thonë, veç një... Ja se di. A ki menu në herë? Ja se di. Nështë ka njerë e menoj kur bime flajt, e menoj edhe thëmë hajtë nështë e shëfë në ndër, se ka njerë njerit ondrat jënë 3 loja, ka njerë jënë aty që shka përjeton ditën e shëfë në ndër. Kështu që ka njerë e menoj ose këshyri në i fotografi ose diçka, thonë vishë ta shofë në ndër, ama nuk ndodhë, shumë se dija e këmë po një 2-3 herë. Ndodhë rrallë. 2-3 herë se dija e këmë po ajo, kështu që unë e shpresoj edhe lutna gjithmonë, gjdo herë kur falna, mas gjdo namazit, kur e bëj lutjen, gjithmonë lutna që ato me mshiru Zotin e gjenet, me fali, me mshiru ato dhe krejt, ata që nga ka ndru jetë, krejt familjarë, se cëli për veti, është rrethi ma gjënë ku do koftë, edhe herët ose vonë, diqysh e kom një shpresë, që të na është një fjali që të një shpresa vdes e fundit, të muslimani shpresa nuk vdes kur. Që të une nuk vdes shpresa kur, nuk vdes shpresa edhe mu që ka më falë Zoti, po nuk vdes shpresa edhe që ku me taku herët ose vonë në gjene. Ku më shku njerë umre, dhe me thonë në qabe, jo në haqë, po umre e kom bo për babën. Qka është dalimin mes umrës edhe haqë? Umre është, qëtë ritual, haqë është një, e ka dhe vështirësi ma shumë. Po unë e kom bu për veti umre për babën, ajo ka gjatë 10 dit. Si vjetë, puna e pandemisë, u ndalu faktikisht për me shku andej, po e kom një shok student kushtërimin atje,
që e ka pas një shok të vetin, nuk e di akon pakistaneza, tajlandez, kineza, nuk e di që ka akon. Edhe ai djalë student atje që ka studiu për fe, ta bëdon dhe ta krymë, se mund me shku bedel, me kry haqin për aty, edhe i kom thonë kryma për babën, e kom saj ka lypa e hakin e vetë, edhe si jetë ka kry haqin për babën te. Edhe inshallah ja ka pranua dhe ati zoti, edhe se vapët i kanë shku edhe babës te. Kështu që kanë erës kur du me dhonë diçka, kur du, sa do pak që është, se shumë s'prish punë, a di gjithmonë që e men taj, dyqy harroj për veti me dhonë. Japë edhe për veti, kuptot. Shumicën e rasteve kam qefë që se vapët mi shku ati. Sa i ka nevoj, ma shumë sa na që jena këtu. Na jena gjallë edhe kena mundësi me punu për botën tjetër. Më betë pak i zërshëm, po është mirë ku qelet njëri ka herë. Po është i zërshëm, po është edhe nashta i mirë me përkujtu edhe vetës, po edhe dikuj që e ka e që nuk ja din vlerën. Edhe ata gjithë që jenë të na po tash, se cili e ka nga një rast të tillë. E di shumë rast e ka për shembull që e kanë gjallë dhe nuk ja din vlerën, e qesin nashta pi shtëpis, nashta e shojnë, nashta edhe im shojnë. Po unë veç me pas pa një herë isha kon i gëzushëm. Edhe mu mungon shumë, edhe mu më kalon shumë njëri. Kisha pas shef me i pa këtë tash shka imi të buo qysh. Po sigurisht dika na shojnë.